Pa mima, si është kjo punë kështu, a? Mos më merr për keq, po isha pak në merak kur mamaja më tha që kishte një urtë diku. Të kuptoj mirë, të kuptoj shumë mirë. Po? Ua, vashore, se dëshmë puse. Në basë dashuria e vërtet, të ndryshon. Okej, okay, a mund të kishe shtapën tani? Pret njëri. Si ishte dashuria falit? E dashura. Pas ka qenë e mirë, a? Edhe unë kam një milioner brenda në trup që po përpiqem ta nxjerr, po sa do, nuk del që nuk del. Po ke qenë me njerëzit e gabumi dhe më pranoj. O? Ka ndodhur ndonjë gjë? Përveç asaj që ndodhi mes nesh. Aha.